Ka manifestuar që kjo video të shkojë vajzave që duan të arrijnë shumë në jetën e tyre. Nëse algoritmi të sollin në këtë video, kjo nuk është një rastësi. Dhe dua të jem e sinqert me ty për një moment, sepse edhe vetë personalisht 3 vite më parë, gati, hapja vetë këtë aplikacion dhe shikoja vajzat e tjera duke ndërtuar ëndrat e tyre, duke bërë të ardhura online, duke ndërtuar bizneset e tyre online, duke udhëtuar, duke pasur atelierin e duhur, duke ndihmuar familjet e tyre. I shikoja dhe thoja, wow, sa bukur, sa e lumtur jam për këto vajza. Dua edhe unë të jem kështu. Por nga ana tjetër, mendoja, kjo nuk besoj të jetë për mua. Unë nuk kam audiencë, unë nuk kam kujt i flas, unë nuk kam këtë, unë nuk kam atë. Kështu kaloi edhe një periudhë tjetër kohe. Vazhdova të prisja momentin e duhur, vazhdova të prisja atë ndjenjën që dikush të vinte dhe të më thoshte, a je gati tani, do të ndihmoj unë. Por askush nuk erdhi. Kështu që një ditë thjesht fillova, thjesht e mora atë vendimin edhe thash, okay, të bëhet çfarë të bëhet. Edhe pse ishte diçka që unë nuk e kisha bërë më përpara, edhe pse ishte diçka që unë druhesha, edhe pse unë nuk e dija se çfarë po bëja, edhe pse nuk kisha eksperiencën e duhur, edhe pse nuk e dija fare se çfarë do të thoshte kjo lloj fushe, por ama vendosa që dhimbja e mos fillimit të ishte më e vogël se dhimbja e disa muajve të parehatshme për mua, sepse patjetër që çdo gjë kërkon kohën e vet. Kështu që fillova të mësoja rrugës çdo gjë që e bënte të përshtatshme këtë lloj fushe për mua. A ishte e vështirë? Po patjetër. Por ama nuk u ndala, ngula. Dëshira ime për të arritur diçka, për të bërë gjërat që doja, për të pasur lirinë që doja, ishte më e madhe se sa ajo brenga apo dhimbja që mund të më shkaktonin disa muaj siklet, disa muaj të parehatshëm. Kështu që vazhdova dhe nuk e lash atë turpin apo sikletin që të më mposhte. Kështu vazhdova dhe u rrita personalisht. Vazhdova dhe mësova dhe u edukova financiarisht. Mësova mbi investimet, mësova mbi brandin, mësova se si është të shfaqesh në rrjetet sociale, se si të ndihmon në ditët e sotme të shfaqesh në rrjetet sociale dhe të kesh benefite, të kesh përfitime nga kjo. Dhe e di që ka aq shumë vajza të cilat po më ndjekin tani, që ndihen të frymëzuara, që nuk e kuptojnë se çfarë realisht duan të bëjnë, që ndihen në siklet, që nuk e marrin atë hapin e parë për të ndërtuar ëndrat e tyre. Dhe nëse je një prej atyre vajzave, dua të dish diçka. Nuk të duhet leja e askujt. Nuk të duhet momenti i përsosur. Thjesht duhet të vazhdosh. Thjesht duhet të fillosh. Edhe kur je në siklet, edhe kur je në momente të parehatshme, edhe kur se di saktësisht se çfarë ti po bën, duhet të fillosh sepse pikërisht aty është rritja jote. Nëse do të mësosh se si e ndërtova unë këtë rrugë, më ndiq dhe do t'i ndaj hap pas hapi, sepse në fund të fundit, nëse unë e bëra, nëse unë arrita diçka, mund ta bësh edhe ti. Mund ta arrish edhe ti.